Cilat mund të jenë gabimet më të rënda që hasen namaz? Për gabimet të rënda që hasin në namaz është jo pastërtia e mirë kur futemi në namaz. Që do thotë, kur futemi në namaz do të jemi të pastër. Të pastër në kuptimin e pastërtisë. Kur njëri ju shkon për nevojët e ti personale, duhet që pastërtia tjetë në maksimum. Sepse do të dalësh para Zotit, do të flasësh me Zotin e gjithësisë. Dhe Zotit ka thënë, wasijabeke fa tahir, robat pastroj. Pastroj me kuptim metaforik që nuk kupton shirkun, dhe pastroj me kuptimin fizik që nuk kupton pastërtim. Pra Zoti i Madh don prej nesh që kur takohemi me të temi në mënyrën më të mirë të mundshme të higjienës dhe pastërtisë. Për këtë arsye muslimani përpara se të falet merr abdes, për këtë arsye muslimani përpara se të falet kontrollon rrobat e tij. Për këtë arsye muslimani përpara se të falet kontrollon vendin ku do të falet, sepse ka të bëjë edhe në gjendjen psiqike të njeriu, pastërtia e trupit të tij. A nuk e ke vënë re me veten tënde për shkakun se kur je i pastër, ndihesh më mirë. Dhe kur ndjen që kundërmon ndonjë lloj ere të caktuar ose qoftë edhe aroma gojës, nëse e kupton që del erë keqe nga goja, nuk ndihesh mirë. Për këtë arsye është kushtuar shumë rëndësi kësaj pjese. Për këtë arsye është thënë në hadithin e pejgamberit alayhis salam, "At-tahuru shatrul iman." Pastërtia është gjysma e besimit. Pse? Sepse pa pastërtinë s'pranohet namazi, po s'të pranu namazi, të presim Ramazanin pastaj që të napranohet Ramazanin, i bjerë me 11 mujë pushim, po s'të pranu namazi. Për gabime që ndodhë kur falet namaz është mos përqëndrimin namaz, pra e gjithë një falë namaz po është i hutumë, se di qarë kënonë, se di qarë thotë, numërin e bëndë si numër, lëvizit i bënë së lëvizit, ndërkohë që ka humbë shpirt i namazit, pra namaz i that, namaz fasad, namaz sa përshënu aty që e fala. Dhe faktikisht këj nuk është ai namazit që ka kërku Zotit prej nesh. Se Zotit s'ka nevoj për namazin ton. Zotit ka nevoj për nesh, stakfirullah, Zotit kërkon për nesh, që ne namazin të falim me shpirt, duke e ndjerë, duke e ndjerë në çdo moment se po flasim me Zotin. Duke përjetuar namazin në çdo moment, në çdo hap që hedh namaz. Për gabimin që ndodhin kur falet namazi është jo korrektësia në leximin e Kur'anit. Pra akoma e gjen muslimanin cili ka 10 vjet që fal namaz edhe nuk dallon han nga haja dhe nga haja, dhe nuk dallon sinin sën nga sëja, dhe nuk dallon dën nga dëja, dhe nuk dallon tën nga taja. I bën lëmsh kur i lexon shkronjat, i bën lëmsh mënyrën e leximit. Edhe çfarë me El-Fatiha? Që El-Fatihaja është shtyll për shtyllave të namazit. Për gabimet që hasin gjatë namazit janë lëvizit e shumëta, të parë syetuara. Njëherë rregullon kopsën, njëherë tjetër rregullon jakën, pastaj i kujtohet që çelësit që kanë krahun e majt duhet ta çojnë krahun e djathtë. Pastaj i kujtohet se duhet liruar një rrip, një vrim nga rripi. Pastaj i kujtohet se veshin e djathtë e ka të bllokuar dhe fillon atë zhbllokimin e veshit, dhe në një që e shef nga mrapa thot, subhanallah, si nuk i ra veshin tokë. Mos me thonë pasaj që në gjertë qelsin edhe e regullon veshin me qels gjatë namaz. Apo gjera tja, mos me thonë pasaj hunët edhe higjena hunë me namaz. Apo celulari i bjerë dhe ka rrezik ta kthej përgjigjen aty, janë duke u fal, i shkruan aty se namaz jam të u fal.
Allahu më ardhë. Pra të shpërqëndrim. Gjëja, unë kam vënë rejtë, më thonë në këto kohë që gjëja që më shumë të është sëmundje dhe epidemi, sot është mos përqëndrimin namaz, ose shpërqëndrimin namaz, ose humbja e vëmendjes nga namazin. Dhe kjo është një problem shumë i madh. Prej gabime që mund të hasen gjatë bërjes namazit, është momenti i fillimit namazit. Momenti i fillimit namazit është momenti më delikat dhe deciziv për vazhdimsinë e namazit. Pra, nëse njeriu vjen namaz, Allahu, bën tekbir, lidhet namaz, edhe se kupton se çfarë po bën, ose nuk e ndjen ashtu siç duhet këtë moment. Po çfarë duhet mendon në këtë moment? Ti në këtë moment duhet mendosh se çfarë është duke ndodhur. Asgjë më shumë, çfarë po ndodh tani? Kur ti jep tekbir dhe lidhesh namaz, Allahu, Zoti i gjithësisë, të drejtoi ty. Kaq do të ishte, vetëm kaq, sikur njëri të çojë në mend, në momentin që thotë Allahu Akbar, vetëm kaq të çojë njëri në mend, mjafton që të paktën 50% namazit të jetë i vëmendshëm. Gjysmën e namazit. Në momentin që ju vjen namaz, Allahu Akbar, falet, falet, ky njeri e ka nisë qysh në fillim, në dyshemë. Dhe ky e ka shumë vështirë të ngrihet nga dyshemeja në tavan. Ka shumë vështirë. Prej gabimeve që gjejmë gjatë namazit është mosbërja e rukus siç duhet. Kështu bëhet rukuja. Shpina duhet rritë drejt. Dikë e gjejmë që e bën kështu. Pra, kur bjerë në ruku, bjerë kështu. Pra, këtu është shpina, kurse këy ka shku këtu. Niveli i kokës ti, gati sa shkon drejt me gjumit e ti. Po ta shofësh nga jashtë, duket një kënd kështu. Ta shofësh nga anash. Kështë problem. Po si duhet jetë? Duhet jetë kënd i drejt. Tu duhet formu një kënd i drejt. Kënd i drejt. Kaqë. Ose gjën tjetërin që e bën kështu. E bën një gungë mes shpinës. Dhe kemi një model tjetër që është modeli i bërjes rukus kështu. Rri lart fare. Vetëm pak e ul kokën. Ore rukuja është me i ul aty lart. S'mund të rish përpara ti me kokën lart. Përpara ti duhet me ul kaptinën. Duhet rri koka kështu, drejt. Dhe kjo është një gabim tjetër që haset gjatë ruku. Si thaj, e shifësha pejgamberin sa asem që kur bënd të ruku, po të derdhe ujë, mbi shpinën e ti nuk do të derdhe ujë. Thonë kështu, drejt. Dyst. E qartë? Kështu duhet tjetë shumë? Ja, si kjo. Pak të letrat. Kështu, drejt, si kjo. Pejgabime që ndodhë gjatë namazit është mos bërja mire sejdes. Në sejde, komët lartë mrapa. Ulli me shpirt, ulli. Ulli se po në fluturo. Po në fluturo në sejde. Po i kënë ajer. Ulli këmbët, më shteti. Ose mos prekja e hunës. Vetëm pak, baluket. Në baluke. Edhe ballit, gjysma ballit lartë, edhe huna lartë. Kyse e ullë hunën, kollaj. Po e mërë për para Zotit duhet me ullë hunën. Mos e ullë për para njerëzve, mos e bo pullë para njerëzve. Po për para Zotit ullë, s'ka problem. Se Zotit e meriton. E ka hak Zotit me ullë për para Zotit. Për para njerëzve, po. Po që e burë para njerëzve, mos e ullë hunën. Këto janë disa gabime që mund përmenën. Më thonë që ndoshta njeriu nuk i kupton po ta marrin namazin nga njerëzit ose po ta marrin duke parë njerëzit se si falin namaz.